إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله سبحانه وتعالى فالندرويم وتم فريتي ندم ذفالي كركويم صلوات ده سلام تونا يدرغيم داشوري تون محمد صلى الله عليه وسلم familjes ti, shokve ti dhe gjith atyre që e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, me lejnë Allahut Azza wa Jall, vazhdojmë më tutje së bashku me njerëzit më të mirë, me njerëzit më të zgjedhur, me njerëzit më të dashur të Allahu Azza wa Jall, me ata të cilët Allahu i ngriti dhe i zgjodhi në mesin e gjithë njerëzimit dhe i shpalli pejgamber. Me lejnë Allahut Azza wa Jall, arrim në një prej pejgamberve të Allahut Azza wa Jall, në një njeri të zgjedhur, në një njeri dalluar, i cili jetoi në kohën e Ibrahimit alayhi salam, i cili duke qenë i ri herët ju bashkangjit Ibrahimit alayhi salam, i cili gjithashtu ishte familjar i Ibrahimit alayhi salam, për cilin Allahu Azza wa Jall në kohën historin e Ibrahimit alayhi salam kur flet Allahu për te, thot fa amana lahu Lut, i besoj Ibrahimit alayhi salam Luti, i cili ishte djalosh i ri, i cili njëkohësisht ishte djali i vëllaut Ibrahimit alayhi salam, i cili e shoqëroi Ibrahimin duke qenë fillim në Irak, e pastaj kur udhtoi në Sham, e pastaj kur udhtoi në Egjipt, dhe pastaj u kthye në Sham dhe në fund u kthyen së bashku në Palestinë, dhe pastaj Ibrahimi alayhi salam e dërgoi atë në popullin Sedum, në qytetin Sedum, në vendin e Jordanit sotshëm, që Luti, si djalosh i ri, si besimtar i mirë, t'i thret ata në Islam. E Allahu Azza wa Jall e nderoi Lutin dhe e zgjedhi në mesin e pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall, Luti alayhi salam, i cili në këtë vend, në këtë popull filloj thirjen e ti të pastër për të Allahu Azza wa Jall. Filloj thirjen e ti në rrugën e vërtet, në një vend, në një popull, të cilët i banin shirk Allahut Azza wa Jall, të cilët kishin krime, gabime, gjunahe, të mdhaja ndaj Allahut Azza wa Jall, të cilët i kishin kaluar kufit e Allahut Azza wa Jall. Atëherë Luti alayhi salam e thiri këtë popull me thirjen të cilën thiri çdo pejgamber. Atë thirje me cilën ka ardhur çdo pejgamber, thirja kryesore, thirjen të cilën duhet përqendrohet të çdo thirrës. Allahu Azza wa Jall e përmendi thirjen e tij në Kur'an dhe tha: Kadhabat qawmu lutin il murselin, populli i Lutit alayhi salam, i përgënjështroj pejgamber, dhe kemi thonë, a i cili e përgënjështron një pejgamber, është si kur me i përgënjështru gjithë pejgamber, a i cili nuk e beson Lutin,
ai të njëjtën kohë llogaritet sikur mos t'i beson gjithë pejgambert. Allahu tha, populli Lutit i përgënjeshtroi pejgambert. Idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun. Kur Luti alayhis salam, vllau i tyre, i cili ishte afër tyre, ju tha atyre, a nuk keni frikë? A nuk keni frikë Allahu azza wa jall? A nuk keni frikë nga dënimi i Allahut azza wa jall? Inni lakum rasulun amin. Unë vërtet për ju jam një pejgamber i dërguar besnik. Fattakullaha wa ati'un. Keni frikë Allahun dhe nështrohuni në atë që ju thras. Nështrohuni rrugës Allahut azza wa jall. Keni frikë Allahun. Wa ma es'alukum alayhi min ajr. Dhe unë juve nuk ju kërkoj shpërblim, unë juve nuk ju kërkoj pasuri, juve nuk ju kërkoj të mira dunjas, nga ju nuk kërkoj rrog, nga ju nuk kërkoj pages, unë nuk kërkoj për juve kurgja. In ajriya illa ala rabbil alamin. Unë shpërblimin e prez vetëm të Allahu azza wa jall. Unë ju thras për hir të Allahut, kthehuni Allahut. Keni frikë Allahut. Mos i bani shok Allahut azza wa jall. Adhurojeni Allahun azza wa jall. Dhe pasi i thiri Luti alayhi salam në thirrjen kryesore dhe pasi u atërheqi vërejtjen nga rreziku kryesor i cili është shirku, Luti alayhi salam filloi që t'i ndalon nga gjunahet tjera, nga gabimet tjera, të cilat ishin shfaq në këtë popull. Por derisa pejgambert më herët e thirrën popullin e tyre në islam, e thirrën popullin e tyre në tauhid, e ndaluan nga ato gabime që ishin, populli i Lutit alayhi salam u dallua. U dallua me një krim, me një gjuna, me një fliqësir, popull i shthurur, të cilit kishin kaluar kufit, gjitha kufit, dhe u dalluan me një smundje të cilën nuk e patën popujt ma heret. Për herë të parë në histori, herë e parë që fillon kjo smundje e rrezikshme, Luti alayhi salam ju tha, e të etu në dhukërane minel alemin, o ju njerëz, përveç shirkut, përveç krimit matë mandë dhe Allahut azza wa jall, a shkoni ju, a afroheni ju, mashkulli ndaj mashkullit, a afroheni ju, a afrohet njeriu me logik të pastër, me zemër të shëndosh, me natyrshmëri njerëzore, a i afrohet buri burit, wa të dharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, dhe i leni anash ato që Allahu azza wa jall i ka kriju për juve. Me ju afru mashkullit duke e lën femrën, me ju afru burit duke e lën gruan, me ju afru gjinis njëjt, kur Allahu azza wa jall e ka bo, me ju afru gjinis kundërt. Bel entum qaumun adun, vërtet ju jeni një popull që i kaloni kufit. A shirk në Allahun azza wa jall. Pas shirkut, gjithashtu një ndytësi, një hap i rrezikshëm i cili e prish natyrshmërinë e njeriut. Luti alayhis salam i thirrin tauhid dhe i thirri që të largohen prej këtij gjunahu të madh. I thirri që të kthehen në atë e cila është njerëzore, në atë e cila është morale, në atë e cila i takon spaku njeriut. Megjithatë, pasi Luti alayhis salam e thirri popullin, si kur pejgambert ma herët që i thirën popujt e tyre, popull ju përgjigj ati duke thonë, fëma kane gjëwabe kaumihi, nuk ish përgjigje popullit ndaj Lutit alayhi salam, illa enkalu, akhrigju ale Lutim min karjetikum. Popull ju përgjigj duke thonë, largojeni, përzejeni, dëbojeni Lutin bashkë me familjen e ti prej këti vendi. A ka me në thirë, ka me në prish atë ratë lëkun, ka me në prish qëtësin jetën tonë që ne kemi zgjith të jetëm ashtu si ne dëjmë, largojeni Lutin prej këtu.
Për çfarë arsye? Innahum unasun yatatahharun. Subhanallah. A kjo përsëritet gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë historisë. Cili është faji i Lutit a.s. dhe cili është faji ati dikush afër që i ka besu Lutit a.s. me gojën e popullit, a di cili është faji? Innahum unasun jetë të herun. Këta janë njerëz të cilët pastrohen. Subhanallah. Ky është faji i madh. Këta janë njerëz pastër. Largoj prej këtu. Pastërtia nuk zë vend në mesin e ndytësirave. Pastërtia nuk zë vend në mesin e bërlogut. Bërlogu nuk e duron pastërtin. Çka duhet me bo? Largoje prej këtu. A dhe kjo është gjatë gjithë historisë. Nuk e duron. A i cili është mësu me jetu në terë. A i cili ka jetu me vite në terë. Me bo mi alshu dritën, i mbyllësit, i pengon drita. A i cili është mësu me jetu në papastërtit të madhe. Me bo me thinë pastërti, i pengon pastërtia, dëbojën i lutin prej këtu, ky është njeri i pastër, ky është faji. Atëherë Luti a.s. tha, kale inni li amelikum minel kalin, tha unë ndaj këtyre veprave të juajat shëmtuara, unë jam kunder, unë e urej, këtë gjunat madh që e ban ju ndaj Allahut azza wa jall, rabbin e gjini, wa ahli mimma ya'malun. O Zot, shpëto mua dhe shpëtoje familjen time prej kësaj që ata e veprojnë. Kjo është vepër e rrezikshme. Kjo është punë ndyrë e shejtanit. Shpëto mua dhe shpëtoje familjen time nga veprat e këtyre njerëzve. E pastaj fëma kanë gjawabe kaumi, popull ju përgjith edhe njëherë, illa enkalu tina bi adhabillah, in kunte minë sadikin, o ti filan, pejgamberit Allahut azza wa jall, o ti njeri, nëse ti e thudë vërtetën, në bjerë dënimin Allahut azza wa jall. A dhe shohim, gati të gjdo popull, gati të gjdo pejgamber, përgjigje njëtë, nëse ti e pejgamber, nuk e kërkojnë udhëzimin, nuk e kërkojnë ndryshimin, përmirësimin, në bjerë dënimin prej Allahut azza wa jall. Kale Rabbin surni ale l'kaumi l'mufsidin, tha Luti a.s. O Zot ndihmom nga ky popull i shkatruar, o Zot ndihmom. Kur pejgambert Allahut azza wa jall lutën, kur ata i ngritin duart, Allahu Azza wa Jall ju përgjigjet atyre. Çka ndodhi? Ju kujtohet rasti kur Ibrahimit alayhi salam i erdhën mysafir. Kur erdhën mysafir te Ibrahimi alayhi salam, erdhën melek, ndërsa Ibrahimi alayhi salam i pa në formën e njeriu dhe ju shërbej atyre. Dhe ju nxori ushqim edhe pije dhe u mundua që t'i nderon. I treguan melajket, inna ursilna ila qaumi Lut, ne jemi dërguar për të populli i Lutit alayhi salam. E pastaj Allahu azza wa jall tha, falamma dhahaba an Ibrahim ar-raw'u, kur Ibrahimit alayhi salam ju largu frika. Se Ibrahimi alayhi salam fillim pati frik, këta nuk han, këta nuk pin, këta janë të veçantë. Kush janë këta njerëz? I treguan që janë melek. Ibrahimit a.s. ju largu frika. E pastaj, u e gjaet hul bushra dhe i erdh përgzimi, far përgzimi, që Allah azza wa jall do t'jep fëmi. Atar Ibrahimit a.s. ju largu frika, i erdh përgzimi, filloj Ibrahimi a.s. ju gjadiluna fi qaumi Lut, që diskuton në çështjen e popullit Lutit alayhis salam. Ibrahimi alayhis salam u mundua që ti lut, kërkon prej melajkeve edhe pak. Ndoshta ky popull përmirësohet, ndoshta ky popull ndryshohet, ndoshta ky popull udhëzohet. Melajket u përgjigjen duke thonë, inna muhliku ahli hadhihi al-qarya, ne do ta shkatërrojmë popullin e këtij vendbanimi. Ja Ibrahim, o Ibrahim, arid an hadha, largohu prej kësaj,
leje këtë temë. A mos diskuto më ma shumë, innehu kad gjaa emru rabbik. Nga se për këte ka ardhë urdhri Allahut Azza wa Jall. Mos diskuto më ma shumë, Allahu Azza wa Jall ka urdhru që ne të shkojmë të ai vend. Wa innahum atihim adhabun ghayru mardud. Dhe atyre do t'ju vjen një dënim i cili nuk thehet mbrapa. Ashtë qështje prejnë, ashtë qështje e kryer. E pastaj prejte Ibrahimi a.s. këta melek unisën për të populli i Lutit a.s. Disa djetarë kanë thonë, kanë qenë tre melek: Gjibrili, Mikaili dhe Israfili. Disa kanë thonë, kanë qenë 11 melek. Më rëndësi, melekët e Allahut Azza wa Jall unisën për të populli i Lutit a.s. Në qëfar forme? Në form njeriu, në form mashkulli, mashkull i bukur, mashkull i rall, që ky popull bukurit këti loji nuk kishte pa asnjëherë. Allahu Azza wa Jall tha, wa lamma jaat rusuluna lutan si e bihim. Kur i erdhen mesafirët Lutit alayhi salam, u ndjej shumë rand. Lutit alayhi salam i vin mesafir, kush? Njerëz pa njohur, meshkuj, tuaj, të bukur, në të pamje të mirë. Kur i erdhen Lutit alayhi salam këto mesafir, u ngushtu shumë. Wa daqa bihim dhar'an wa qala hadha yawmun asib. Kur i pa Lutit alayhi salam të dera, të pragu i ti, këta misafir, ju ngushtu shpirti, dhe tha, hadha jaumun asib, kjo është një dit shumë e vështir. A e diti Luti a.s. Qka ka pas kësaj? Misafirt ka nardh, mirë po, pas misafirve vin pasojat, që Luti a.s. nuk i paramendoj. Luti a.s. i pa në atë cila është njerëzore. Kur i pa Luti a.s. i futi mrenda shtëpinë e ti, u mundua që të mbyllë, mos të vrenë askush, që të Luti a.s. ka misafir. U mundua Luti a.s. që të arunë në heshtje, që mos të vrenë askush, që mos të vjenë dikush, dhe të koritët Luti a.s. u mundua, me gjithate, rreziku ishte i madh. Për çfarë arsye? Shkaku që brenda shtëpisë Lutit a.s. kishte dikush i cili punonte me tradhti kundër Lutit a.s. Populli nuk pa kur gjo. Njerëz nuk kanë vrejt kur gjo. Me lajket Allah Azza wa Jall në formë djelmoshave tri erdhën mbrëmje. Populli nuk di asgjë. Mirë po dikush prej mrenda, prej shtëpis Lutit a.s. ishte ai i cili e nxjerr haberin, e shpërndan lajmin që gjithë ta dinë se ka misafir. Dhe populli i shturur, popull i çuditshëm, të cilëve prej shtëpis, prej mrenda u ajep të lajmin bashkëshortja e Lutit a.s. Subhanallah. Bashkëshorte e pejgamberit të Allahut tradhtare. Te Allahu Azza wa Jall, ndinin Allahu Azza wa Jall, nuk luan rol, kanë thonë djetarët, nuk i bani dobi bashkëshortes Lutit, imani i Lutit. Dhe nuk i bani dam Lutit a.s. një faku i bashkëshortes tihi. A me një fak u paracit muslimane, u paracit që e pason pejgamberin Allahut, ndërsa të njëjtën kohë ajo ishte idhujtare dhe të njëjtën kohë lajmëtare e popullit kundër pejgamberit të Allahut Azza wa Jall. Allahu thanë Kur'an, daraballahu methelen lilladhina kafaru. Allahu sjell shembull gjithve për ata të cilët bën kufër, shembull për gjithë njerëz, imra'at Nuh wa imra'at Lut, bashkëshorten e Nuhit dhe bashkëshorten e Lutit alayhim assalam. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain. Ishin dy gra të martuara, të dy rob të Allahut Azza wa Jall, musliman të mirë, pejgamber të Allahut.
Fëkhanetahuma, i tradhtuan burat e tyre. I tradhtuan në aspektin e dinit, dhe nuk i tradhtuan në aspektin e nderit. Fëkhanetahuma, felem jughnia anhuma min Allahi shejha, dhe kjo nuk do t'ju ban dobi asgjë të Allahu Azza wa Jall. Bashorti e Lutit alayhis salam në mesin e natës e dheste zjarin, që njerët prej lartë ta shohin zjarin, ta shohin dritën, ta shohin timin dhe ta kuptojnë lajmin. Subhanallah, kur e morën vesh njerët, kur e kuptuan njerët që te Luti alayhis salam ka misafir, waja'ahu qawmuhu yuhra'una ilayhi, filluan njerë që të vrapojnë dhe të bonë dhe të mlidhen të shtëpia Lutit a.s. Wa min qablu kanu ja amelune sejiat, kështu kishin vëpru edhe maherët gjderë, kur i kanon misafir Lutit a.s. Popull janë vërsul, si kur tjenë e gërsira, si kur tjenë njerë të qmendur, janë afru që ta rëthën shtëpin e Lutit a.s. Kale ja kaum, Luti a.s. ungushtu shumë. Kur i pa njerëz që e kanë rrethu shpinë dhe e di për çfarë qëllimi kanë ardhë, Luti a.s. tha, ja kaumi, ha ula i benati, hunna atëharu lekum, o ju njerëz, o ju popull, këto janë vajzat e mija, dy vajzat e Lutit a.s. Hunna atëharu lekum, këto janë matë pastër ta për ju, femër e pastër, e ndershme e devotshme, ka mundësi që tu amartoj, martoju, jeto si ka hije me nderë, me pastërti, ja ku janë vajzat e mija. Fëtë kullah, wala të khzuni fi dajfi, keni frikë Allahun, mosëm turproni, mosëm koritni me misafir të mi. Njerët kanë orë misafir, tim ke orë në shpi, me qëllimet mbrapshta, keni frikë Allahun, mosëm koritni para njerëzve. E lej se minkum rëgjullun rashid, ju bani pytje Luti a lej selam, që në shumë raste ne duhet të abem këtë pytje, a nuk ka pre juve dikush njeri i menqur, askan mesin tuaj një njeri i cili shepak ma larg, aska dikush që t'ju thot popullit mjaft ma se kështu sa shën regull, a nuk kan mesin tuaj një njeri normal, një njeri i menqur? Kalu le kada alimte, ma lena fi benatike min hak, o Lut, ti e di mirë që neve s'na interesojnë vajzat tua, neve s'na interesojnë femra, neve s'na interesojnë gratë, u e inne ke leta'lemu ma nurid, ti e di mirë qka dëshirëm ne. Subhanallah, derin këtë shkallë, shkallë e cila kalon jashtë asaj qka është njerëzore, jashtë asaj qka është islame, islami është shumë lartë saj, asaj qka është njerëzore, pak njeriu tjetë normal, pak njeriu tjetë mend, tjetë zemër, tjetë natyrë shmëri normale, njeri ju nuk arrin deri në këtë shkallë. Më uvërsul njerë si kur e gërsirat, me rëthu një shtëpi caktuar, për njerë caktuar, për punt fliqura. A kjo është qudi e madhe, me gjithate, njerës këm gullën deri në fund, dhe nuk lëshuan pe, dhe nuk u larguan nga shtëpia e Lutit a.s. Luti a.s. ungushtu shumë, populli jashtë, Luti a.s. para popullit, mysafirt mrenda. Dhe Luti a.s. këto momente tha, kale lau enneli bikum kuwe, au awi ila ruknin shedid. Luti a.s. tha, ah, si kur t'kisha pas fuqi, populli para, mysafirt mrenda, fuqi s'kam, ah, si kur t'kisha pas fuqi, ose t'kisha pas mundësi më mbështet dikun, me ndihmu dikush, kundër këtyre njerëzve, si kur të kisha pas fuqi, ungushtu shumë shpirti i Lutit a.s. deri sa kur arritin këtë shkallë, reaguan me lekët e Allahut azza wa xal. Kur e pan që ma zemra, shpirti, jeta i është ngushtu, pejgamberit të Allahut than, ja Lut, o Lut, inna rusulu rabbik, na jemi dërguar me lajke prej Allahut Azza wa Jall,
lën jasilu i lejk. Mëse ki gajle, s'kan mundësit afrohen të na. Ajo brenga e madhe, u liru shpirti i pejgamberit të Allahut Azogjel. Ajo frike e madhe, që mos turprohet, mos koritet, mos nënçmohet, mos ki frik. S'kan mundësit afrohen. Na jemi melek, pri Allahut Azza wa Jall, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-lejl. Kur t'vjen nata, t'ersoh, populli shkojnë në përshpia, kur t'vjen mesi i natës, që më nuk duket, dil prej shtëpije. Merë edhe familjen tënde, merë ata muslimant ngushtë që t'kan besu, kan qenë afër teje. Wala yaltafit minkum ahadun illa mraatek, dhe mos ta kthen dikush kokën mbrapa, dilni prej shtëpie, edhe esni largohuni prej këtij vendi, as kokën mos e kthen mbrapa, illa mraatek, përveç bashortja jote. A merë familjen, mos e merë bashortën. Lutja alayhis salam, duke e pas parasysh që ajo i ka besu ati, që ajo është muslimane, jo, merë familjen, mos e merë bashorten. Innahu musibuha ma asabahum, edhe atë do të godet, qka do të godet popullin. Inna më uidahum subh, premtimi, kërcnimi, dënimi i tyre, është në mëngjes. E lejse subhu bi karib, a nuk është mëngjesi afer, a nuk është dënimi afer, dënimi Allah të zëvajgjel, është shumë afër. Erë mbramja, erë teri, lutja alayhis salam me familjen e tij, me njerëz që i besuan, doli prej këtij vendbanimi. U largu prej këtij populli dhe e la bashortën dhe e la popullin të cilët kishin kaluar kufit. U larguan. Erë mëngjesi, erë dënimi Allahut Azza wa Jall. Tha Allahu në Kur'an, "Falamma jaa amruna." Në atë moment që ardh urdhri jon, ardh dënimi jon, gjealna alieha safileha, të lartën e tyre e bom, të poshtën e tyre. Ka thonë djetarët, Allahu Azza wa Jall vetëm Gjibrilin a.s. e urdhroj që ta dënon këtë popull, e mori popullin, dhe e mori vendbanimin, e mori gjithë qytetin, dhe e ngriti derin qill, sa që edhe me lajket i dëgjuan zërat e tyre në qill, piskamën dhe britmën e popullit lutit a.s. Ka thënë djetarët në qill, janë dëgju edhe të lehurat e qenve, edhe britmat e kafve, zani dhe trishtimi i madh, gjithë populli u ngrit derin qill. E pastaj Allahu Azza wa Jall urdhroj që të kthehet në anën e kundërt dhe të shkatërohet ky popull dybie për tokë. Allahu Azza wa Jall përveç kësaj, përveç që e ngriti dhe urdhroj që të përplaset, Allahu Azza wa Jall tha: "Wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin mandud", dhe urdhruam që atyre gjithashtu t'ju hudhen gur caktuar, musawwamatan 'inda rabbika lil musrifin, se cili gurë kishte të shkruar emrin, personin ku do të godet. Allahu Azza wa Jall e bani pluhur, e shkatroj popullin e lutit alayhis salam. Erdhi dënimi, dhe dënimi Allahut Azza wa Jall vjen kur njerëz i kalojnë kufit, kur njerëz nuk ndalen, kur njerëz mbrapshten, kur njerëz nuk pranojnë udhëzimin, kur njerëz nuk e dojnë përmirësimin, vjen dënimi Allahut Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall e shkatroj gjithë këtë popull dhe nuk mbeti prej tyre askush pos lutit alayhi salam dhe atyre që i besuan ati. Nga ky tregim, secili besimtar sigurisht merr mësim dhe përfiton shumë. Në mesin e tyre përfitojmë disa dobi të cilat janë të rëndësishme. Spari përfitojmë dhe e kuptojmë rrezikun e madh të këtij gjunahi. Përveç shirkut që kanë bërë gjithë pejgamber, gjithë popujt e gjithë pejgamberve maherët, përveç shirkut, ky gjuna i madh
te për gjuna i mal, i cili është jashtë kufive normale, i cili kalon gjdo kufi ndaj ligjeve të Allahut Azza wa Jall, sa është i rrezikshëm ky gjuna. Vetëm dunja, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoi, Allahu Azza wa Jall i ka mallkuar ata njerëz të cilët e veprojnë veprën e popullit Lutit. Pastaj tha, Allahu i ka mallkuar ata njerëz të cilët e veprojnë veprimin e popullit Lutit. Pastaj tha, Allahu i ka mallkuar ata njerëz të cilët veprojnë veprimin e popullit Lutit alayhis salam. Në dunja këta njerëz janë të mallkuar. Në ahiret i pret dënimi Allahut Azza wa Jall. Njeriu i kalon gjitha kufit dhe arrin deri në këtë shkallë, arrin deri në këtë gjuna i cili nuk ka logjik, i cili nuk ka kuptim. Megjithatë ka për njerëzve të cilët thonë kjo është smundje. A është smundje? Realitet është smundje. Mirë po është smundje me vetë dëshirën e njeriu. Se ka smundje të cilën njeriu nuk e zgjedh dhe e godet smundja dhe mund tjetë edhe sprov. Dhe ka smundje që e zgjedh njeriu. Droga është smundje, zinaja është smundje, bigjozi është smundje, kylloj gjunau është smundje. Mirë po nuk është smundje e cila arsyeton njeriu për Allah. Nuk e arsyeton njeriu. Pse? Njeriu e zgjedh me vetë dëshirë. Dhe kjo smundje është smundje rrezikshme. E rrezikon shëndetin, e rrezikon imanin, e rrezikon dunjan, e rrezikon ahiretin. Është smundje e rrezikshme, po nuk është smundje që arsyeton njeriu. Andaj nga ky dënim që vjen prej Allahut Azza wa Jall mbi këtë popull, njeriu e kupton sa është i rrezikshëm ky gjuna. Sa është gjunahu i madh, por çfarë arsye Allahu Azza wa Jall e dënoi këtë popull me këtë lloj dënimi, nëse ndalemi pak dhe i shohim dënimet e gjithë popujve. Pse Allahu Azza wa Jall i dënon popujt në format ndryshme? Gjdo popull Allahu Azza wa Jall e ka dënuar në bazë gjunahu ti. Kur u përhap shirku për herë të parë në kohën e Nuhit a.s. Allahu lëshoi tufan dhe e pastroi tokën. Kur populli Ad u paraqitën të fuqishëm, Allahu që i erë me ju tregu që fuqia juaj është zero, ju s'keni fuqi fare, Allahu i shkatërroi me një dënim caktuar. Kur ky popull e rrotulluan natyrshmërinë njerëzore, në vend që të shkon mashkull femër, shkuan mashkull mashkull dhe femër femër, kur e rrotulluan natyrshmërinë njerëzore, Allahu Azza wa Jall e rrotulloi gjithë popullin dhe tokën nën kontet e tyre. Dhe dënimi Allahut Azza wa Jall vjen mbas gjunaheve. Besimtari, secili njeri merr mësim dhe kujdeset për nderin dhe imanin e ti. 2. Është me rëndësi që ta kemi parasysh se ky gjuna dhe gjuna e tjera të mëdhaja nuk vinë paprit, nuk vinë rastësisht. A mirë kemi qenë dje, mirë jemi sot, nesër u përhapën gjunahat. Gjunahat nuk vinë kështu. Jënë popull, edhe një individ, edhe të une, edhe të ti. Nuk vinë gjunat në të njërë. Ti sot je mirë, elhamdulillah. Nesër këmbri deri këtu, jo kjo nuk ndodhë. Po kjo shkon hap pas hapi. Për ata Allahu Azza wa Jall tha, wala të tabi'u khutuati shejtan. Mos i pasoni hapat e shejtanit. Nuk ka njeri që ka arrit derin këtë shkall, të kalimit kufive, për vetë se ka liru, ka lëshu pe, dikun ma herët të dë gjuna e ma të vogla. Dhe arrin deri këtu. Asim ri njeriu deri në zina. Shikimi i ndaluar. Përshëndetja e ndaluar. Dhënia e dorës e ndaluar. Disa muhabete ndaluara. Një kafe për muhabet për qep. Pastaj, gradualisht, mbrin deri në zina. E pastaj epshi i njeriut nuk mjaftohet asnjëherë. Qoftë nga ana e dunjas, qoftë nga ana e pasurisë, qoftë nga ana e qefeve, njeriu është i tillë i cili nuk thot ballmo. A u kry ma nuk du. A ke pa dikush i cili ka bo pasuri të madhe, ka bo miliona. Jo miliona, miliarda. Pasuri që ndoshta të rallë njerëz në botë që e kanë. Edhe ma thot unë ma nuk du. A punojni ju, bajni pare, unë ma
Së mduën si jam gujtë. A i cili ka shumë, a i donë edhe ma shumë. Pse? Njeriu nuk ngihet. Nga anë e pasurisë jo. Po dhe nga anë tjera, njeriu është i tillë. A ke pa njerëz të cilët i bëjnë gjunan dhe Allah ta zogjel. Nuk mjaftohen me aqë. A dikush i cili e dëshiron gjunahun e caktuar. Hap pas hapi. A ka njerëz të cilët arrin derin zina. Fillim i duket e madhe. Mas një kohë zinaja ma nuk është kur gjo. Dhe njeriu nuk është ngi. Çka duhet? Duhet me bo diçka tjetër. Populli Lutit alayhis salam ka thënë dietarët, një herë arritën në zina. Pas zinas, kur mo zinaja u bën normale, mo nuk ishte diçka interesante, dashën gjejnë një rrugë tjetër e cila do t'u ndryshon pak, do t'u kalon atë të cilën e kishin kaluar, arritën deri në gjunahën e Allahut azza wa xal, i cili nuk ka kuptim. A dhe kështu arrin gjitha gjunat. Ka njerë të cilët njerë duhanit. Pastaj pas duhanit diçka pak më të madhe. Pastaj një frym, një erë. Pastaj graduali deri dikur. Dikur duhet mi lip damarët. Dikur në fund. Edhe ajo nuk e ngin. Kur e shen fund deri kur e kam bytë vetë vete. Gjunat shken kështu nga një hap, nga një shkall. Dhe gjdo gjuna e nxjerë nga një gjuna. Nuk ka gjuna i cili e ban edhe u kry. Një gjuna ta nxjerr një gjuna tjetër, kanë thënë dietarët, gjunahet janë posta e kufrit. Gjuna nga një gjuna nga një arrin deri në kufër, sikur që veprat e mira, ibadetet arrin deri në shkallë të lartë të imanit. Secili ibadet, merr abdesti, është ibadet. Pas abdestit vjen namazi. Pas namazit vjen dhikri. Pas dhikrit vjen ibadete tjera. Çdo ibadet që e ban shtin të një ibadet tjetër, gjdo haram që e ban të shtin të një haram tjetër, dhe njeriu arrin deri në këtë shkall të gjunahave. 3. Kur prishet në të shmëria njeriut, ajo e cile është normale nuk ka kuptim. Por atë i cili është i pastër në të shmërin e ti, ky gjuna nuk ka kuptim. Për atë i cili është i këtil, natyrshmëria jonë e pastër nuk ka kuptim. Innahum unasun jetë të tahërun. Këta janë njerëz të cilët pastrohen. Dhe këtë e ki edhe sot. Këta janë njerëz të pastër. Ka njerëz të cilët sot ti të fajsojnë. Për çfarë arsye? Se ti adhuron Allah. Se ti ende falesh. Se ti ende mbulohesh si motër muslimane. Se ti ende merresh me gjëra. Të fajsojnë me gjërat pastër ta kur, kur njeri u kalon në papastërti të madhe. Dhe e fundi që kemi mundësi me e përmen, gjendja të cilën e shohim sot. A kur flasim për popullin e Lutit a.s. e shohim, Allahu e ka shkatru një popull dhe njerët nuk kanë marë mësim. Qka? Kanë vazhdu gjunat. Të njëta gjunat kanë arrit deri sot. Ndërsa sot kanë mbri njerëz deri në atë shkallë sa që më nuk turprohen para gjithë botës. Dhe ti sot ki mundësi me i pa njerëz të cilët jo e veprën një gjuna tillë, mirë po të cilët dalin rrugve, dalin para popullit, dalin para njerëzve dhe kërkojnë drejtat e tyre. Drejta, dhe ajo e drejt e cila është për shkatrimin e popullit, ajo është padrejtësi e madhe për gjithë. Çdo e drejt e cila kërkot për ta shkatru një popull, çdo erë për ta ditë një gjë, aja vlen ajo? Në shumicën e rasteve e shikem, nëse gjithë njerët meren me një gjë tillë, a ban a nuk ban, i kërkon drejtat e ti dikush, nëse krejt njerët ban tillë, përfundon dunjaja. Shkatrohet njerëzimi dhe ma nuk ka ardhmëri. Atëherë kjo e drejt nënkupton shkatrimin e gjithë popullit. Me gjithate, sot këta njerëz të cilët janë të njëjtë me popullin e Lutit a.s. mbrohen prej njerëzve, mbrohen prej popujve, mbrohen prej shteteve, mbrohen prej ligjeve, sa që vetëm në një prej shteteve të mdhajat përëndimit sot ekzistojnë njerëz këti lojë deri në 10 milion. Jo vetëm njerëz, 3662 shoqata funksionojnë vetëm në një shtet për drejtat e këtyre njerëzve. Dhe kjo nënkupton ku e kemi gjendje ne si njerëz, si botë,
në këtë kohë. Megjithatë, besimtari duhet mundohet që ta largon këtë smundje, spaku prej rrethit të tij, spaku prej vendit të tij, spaku mos ta pranon në atë rreth ku jeton dhe të bën dua që Allahu Azza wa Xal ta mbron këtë popull nga këto smundje të fliçura, të cilat e ofrojnë dënimin Allahut Azza wa Xal. Lusim Allahun Subhanu wa Taala fjalët që i dëgjojmë edhe ti praktikojmë. Allahu Azza wa Xal na mëson të ecim rrugës pejgamberëve të Allahut, të pasojmë hapat e tyre, e të jemi prej atyre që Allahu Azza wa Xal është i kënaqur. Walhamdulillahi Rabbil Alamin wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.